Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë. Përshëndetje. Si kaluat? Vetëm dalja zërin se më pastaj po kërkohen përsëritje. Po. Alo. Po. Unë kam me raportuar masi është kjo. Masi janë këto me raportuar ankesat tona të qytetarëve. Po. Kom pas një rast, ma konkret, ma shpejt, dhe më thonë, në Prizren. Prizren. Mm-hmm. Prizren, tek zyra atë kës. Më shqitëm tërë. Tek zyra atë kës në Prizren. Po? E kom pas një ankes, dhe më thonë, jam ankuë, kam punuar një muje 5 ditë, te biznesi afarist. Mm-hmm. Apo kupton, biznesi afarist, me dokument, me fakte e kreti, kam se kam pas kartelen e udhëtimit. Mas një muje 5 dit, më ka largu biznesi. Pse? Apo kupton, më ka largu, s'po du më me të majtë në pun, këfit. Unë e kum shku mu ankuar në Prizren, në ATK, në zyret ATK-s. Rastin tim ka pas me shqyrtu Samir Ramadani, inspektori ATK-s këtu. Nuk e ka shqyrtu e hiq rastin tim, as nuk ka dar në inspektim të biznesi afarist për me ndëshku biznesin edhe për me mdekteru biznesi mu, për atë muj, një muj e 5 dit që kum punu. Jem anku edhe në Prishtin, tek ATK e zyra qendrore, nivellit qendror që është standardet profesionale, tek Arsim Syla, asa i nuk e ka marrë parasysh hiq ankesën time, ma keq. Kam kërkuar përgjësi prej të dyve, se të dy janë fajtor kyç, si Arsim Syla, po Arsim Syla është fajtori kyç, në më thonë se e ka qekanin në dorë, e Samir Ramadani ka pas me shqyrtu rastin. Nuk më ka pranu në zyrë si qytetar. Se po mendoni që se kanë shqyrtu rastin tuaj, pse? Po se kanë shqyrtu se unë u desht mu deklarua, kum prit 2 vite e gjysë, ma keqja kum shku në zyre të ATK-s në objekt, këtu në Prizren është. Tek tregu, nuk po pranon polici të derat e recepcioni, po dhatë nuk po të pranon, Samir Ramadani. Edhe që ta shtrot pytja ti si gazetar aty, unë si qytetar, tash po ta bëjt ty një pytje, po dhe ti je qytetar edhe unë jem qytetar. Ti je në profesion tash të gazetarin televizion. Shtrot pytja tash direkt për e bëjnë, opinion, publik. Këto institucione, si ATK-ja, si inspektorati i punës, si qeveria, si institucione, si shkolla, si kuvendi komunal, si objektet ekzekutive, gjykatat, prokurorit, a janë institucione që në takoj neve si qytetar, a janë pronë private e Samir Ramadanit, e Arsim Sydes, e tjerve, personave po, përveçme, që nuk i përgjigjen po, këto. Po, unë për të pyti ty, tash. Nuk jeni për të pyti, apo këpëtën, nuk është mirë me kesh përdojrë hapsira që ju ipet. Nuk është mirë me kesh përdojrë hapsira që ju ipet. Se unë e paguj takse për institucionit, apo kjo këto e privatet, këtë një inspektore. Me gjithë respektin për se cilët qytetarë të kësaj republike, nuk është mirë me kesh përdojrë hapsira që ju ipet. Po s'pe kesh përdojrë unë për kytë, unë për japë si nuk është mirë me përdojrë, me përmen emra për cilët nuk e dim të vërtetën. Êshtë një vetëm një verzion dhe një pretendimi juaje. Po unë jem pala dëmture. Pra daj në regull, po pretendoni se ju shbë pa drejt me rasën e pushimin nga puna që s'po e marë parasysh atë këja kërë ankesin e juaj, atër mund të ashirtoj, mund të adresohemi tek atë këja dhe me po. A ka pos baza apo jo ankesa juaj? Nëse ka pos bazët e tjera, të trajtojmë absolutisht. Po qysh s'ka pas bazë? Po mirë është, mirë është. Se unë kom dokumentin e udhëtimit po, me vukë firmës, qar, me nënshkrim biznes, po. Biznesmenit me ato. Qysh s'ka pas bazë? Qka i bjerë kjo që s'ka pas bazë? Plus ma ke që kur po foli marësim sydën në telefon, po më thotë, vesh ta kesh shëndetin. Po thotë, ma ke marë, a ke ndër marë masa konkrete kundër Samir Ramadanit, po thotë, s'kom kompetenca. Shtrot pytja, për qka je ty aty si menaxher? Për qka je si shqetja? Mirë ndëruar, falënderit shumë për telefonatën, nëse për më shumë do të besim në kontakt me ekipin edhe mund të trajtojmë si temë nëse ka një zyrtar atje. Për çka e keq përdorish pozitën edhe plus qytetarë lypën te ti llogari, ti je zgënjesh. Ti je zgënjesh. Kush? Samir Ramadani plus edhe Arsim Syda që është në ATK në Prishtinë, prej nivelit qendror.
është lyp me ndëshkua, Samira Madha, nuk guxon të mbyllet dera e objektit. Dera e institucionit nuk guxon të mbyllet për qytetarë, se unë e paguaj taksa, apo kupton? Faleminderit shumë për telefonatën. Samira Madha, nuk më ka mbyll derën, nuk më ka dhonë. Faleminderit shumë për telefonatën, edhe për paraqitjen e këtij rasti, nëse doni ta shqelloni për më shumë, absolutisht mbesim në kontakt me ekipin, ku normalisht duhet të marrë të gjitha palët, sepse nuk është e drejtë, nuk është korrekte me ekzistu ose me mbizotru vetëm një version. Dhe prandaj, në respekt të institucioneve, të secilit person që i përmendet emri, është veç një verzion i juaj, është veç një pretendim i juaj, mund të jetë absolutisht i drejtë, mund të ketë bazë të fuqishme krejt këtë që po e thoni, por sidoqoftë, për më tutje, për ta shqyrtuar, janë disa kriteri, janë disa rregulla që jemi të thirrur t'i respektojmë dhe prandaj do t'i respektojmë. Për të tjera, për më shumë, mund mbesim kontakt me ekipin edhe me shqelu tutje, me gjitha palët që përfshihen në këtë rast, por edhe në secilin rast tjetër. Ankesa, drejta për ankesë, qoftë formë shkruar, qoftë në komunikime tjera, institucionet të ndryshme me pastaj që kanë të bëjë pikrisht me mos shqyrtimin e ankesave, ka Kosova, ligje dhe institucionet mjaftueshme që nuk e besoj që vetëm nëse nuk dorëzohet asnjë qytetar që mund ose mund të ketë probleme realisht derisa ta realizoj të drejtën e tij, siç mund të jetë edhe në këtë rast. Me pretendimin pra për padrejsi, për largim nga puna e të tjere të tjere. Plus 33-48-75-76-77, plus 33-43-80-10-01, vazhdojmë të jemi drejt për drejt nga Prishtina, në këtë hapësirë për gjithë qytetarët e Republikës.